Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur që fundjavën ta kaloj në Vlorë. Në vilat qeveritare, kreu i qeverisë u akomodua qysh mbrëmjen e së shtunës, ndërsa ka vijuar edhe gjatë kësaj të diele. Pamjet që po ndiqnin ekran të filmuara nga televizioni 6+1 Vlora sjellin momente kur edhe një mjet i policisë kufitare është në patrullim për të siguruar jetën e kryeministrit dhe mbarvajtjen e pushimeve për kreun e ekzekutivit. Duket se kjo fundjavë e temperaturave të larta ka bërë që kryeministri Rama të jetë një ndër pushuesit dhe plazhistët në territorin e bashkisë së Vlorës, duke zgjedhur të qëndrojë në vilat qeveritare e duke shijuar bregdetin vlonjat. Kryeministri Rama ka zgjedhur Vlorën për të kaluar këtë fundjavë qysh prej të shtunës. Kreu i qeverisë shqiptare vijon pushimet në vilën qeveritare këtu në Vlorë, ku sikundër ndiqni edhe pamjet, gatishmëria si në raste të tilla është maksimale, ku edhe një mjet i policisë kufitare është në patrullim të vazhdueshëm përreth vilave qeveritare. Duket se edhe gjatë kësaj të diele kryeministri do të qëndrojë këtu në Vlorë, duke qënë se jemi edhe në kulmin e sezonit turistik dhe me sa duket është duke shijuar këtë ditë të dielë me temperaturat të larta dhe me plazhin e mrekullueshëm që gjendet këtu në zonën pranë vilave qeveritare. Ndërkaq në territorin pranë vilave qeveritare, aty ku kryeministri pushonte, ishin edhe shumë pushues dhe turistë të cilët plazhonin. Ata janë falur gjithashtu edhe projektit më të ri të Lungomare 2, të ndryshe bypassit këmbësor, që ofron një pamje spektakolare, duke mundësuar kalimin e zonës së tunelit përmes një hapësire të Republike dhe lidhjen e dy plazheve të bukura në një, pjesë e projektit të madh që përfshin Lungomare 3 të radhimës. Sikundër ndiqni nga pamjet, shumë qytetarë kanë zgjedhur që ta frekuentojnë këtë bypass, por edhe të pushojnë në të. Është kthyer në një atraksion turistik vendi këtu pranë tunelit pas investimit realizuar, i cili nëpërmjet një ure apo një bypassi, në mund të themi kështu në gjuhën teknike, lidh hyrjen e tunelit me pjesën dalse ku unë gjendem. Por duket se qytetarët janë duke e shfrytzuar edhe për të pushuar në shkallaret që janë pjesë e këtij investimi.